Në lartësinë e Kalas së Beratit ose e njohur ndër shekuj me emrin Tabia e Kalas, do të vendosen teleskop. Kështu do mundësohet turistëve të shijojnë nga lart panoramën e Luginës së Osumit, dy lagjet muzeale të tij, Mangale me Goricë, por edhe dy malet, Tomorrin dhe Shpiragun. Janë ndërtuar barierat arkitektonike të cilat mbrojnë vizitorët nga rrezikshmëria në atë zonë. Do të vendoset shumë shpejt edhe teleskopi, i cili do të lejojë edhe vizitueshmërinë poshtë në lagjet muze dhe në pjesën e qytetit. Ky është investimi i parë i këtij lloji për qytetin e mbrojtur nga UNESCO. Sipas zyrtarëve vendor të kulturës, për Tabjen e Kalas ose ndryshe për kullën numër 14 dhe territorin përreth do hedhin lek disa institucione private dhe shtetërore. Punimet do të bëhen edhe në rrugën Mihail Kameno dhe tek xhamia Mbret, dhe deri tek hyrja e portës kryesore të Kalas së qytetit. Mbështetja e donatorëve ka qenë jashtëzakonisht e madhe dhe besoj që edhe në vitet në vijim, ashtu siç edhe bashkëpunimi me Bashkinë e Beratit për ndërhyrje pastaj me Bankën Botërore për ndërtimin e rekonstruksionit të rrugës nga rrotullimi pranë ish rezervave të shtetit deri tek hyrja tek qafa e Kalas. Referuar statistikave, vitin e kaluar e vizituan Kalan e Beratit dhe Tabjen e saj 74.800 turist, kurse këtë vit numri shkoi në 123.500 turist dhe deri në fund të muajit dhjetor shifra pritet të jetë 150.000 turist.